titull kryesor të gazetave e marrë 30 dhjetor 2014, Gazeta Panorama. Si përfitohet vendimi dokumentat për pensionin social? Qeveria miraton vendimin pensioni social do tjetë 6.750 lek. Kriteret e dokumentet për 70 vjeçarët përfitojnë 5.000 persona. Meta përpjekje për konsensus por reforma do të bëhen. Kreu i kuvendit komenton marrëveshjen me opozitën. Qeveria miraton projektligjin si do hapen dosjet e sigurimit shtetit, zbardhet drafti i plot, publikohet dosja për të emëruarit në poste publike, spreken mandatet aktuale. Nisin hetimet, viktima e energjisë drejt banesës së fundit pa drita. Lista e re, 468 ishte për ndjekurit që marrin parat. Tiran, vdes në aksident, djali 11 vjeçari ishte zëvendës ministrit Avenir Peka. Opinion, një kaos tjetër publike e avulluar, i bukur i vit 2014, pranonin nga ne këto fjalë, udhkryqet e reformës së mbrojtjes. Elhajda Dani përfaqësoi i bukur dhe pa nacionalizëm në Eurosong. Gazeta Shekulli. Për gjaket familja ish zëvendës ministrit goditet makina që drejtohej nga bashkëshortja Avenir Pekës te Kopshti Botanik. Vdes djali 11 vjeçar, plagoset djali tjetër, bashkëshortja dhe 3 fëmijë të tjerë. Ja si do të marrin të moshuarit pensionin social. Goditur në kokë nga një plumb qorr, nëna e re rënë në spital. Ishte përndjekurit 468 persona që marrin kostin e katërt. Pas ashashit, dronit dhe burgut duhen lekët. Florian Pullazi, 2014 premtimet e pambajtura nga Basha për kryeqytetin. Operacioni drama në traget, 10 të vdekur dhe 47 të humbur. Post festivali, kënga fituese dhe juria dobësitë e festivalit. In memoriam artistët shqiptarë që u shuan në vitin 2014. Gazeta Shqiptare, miratohen dosjet, ligji i plot ja kush i hap arkivat, bashkëpunëtorët e sigurimit dhe viktimat mund kërkojnë informacion. Zbardhet procedura, dokumenti që do bëj transparencën mbi xhelatët e komunizmit. Velia, i procesi nis në 2015, mos e ngatroni me ilustracionin. Bilanci anijes në flak, 10 të vdekur, 38 persona të humbur. Mateo Renzi u evitua një kasapan, i fundit shpëtohet kapiteni. Të përndjekurit politik, lista emrore e atyre që përfitojnë këstin e 4, përmes drithieve të fund vitit. Auditimi mjedisor, garancia për një cilësi jetese më të mirë. Aksidentohet familja e Avenir Pekës, vdesi biri 11 vjeçar. 2002 legalizime në Kamës, Rama jo më rrena për banorët. Banka e Shqipërisë kuestron mbi transfertat jashtë vendit. Basha, durimi i erdhi fundi, nis numërimi mbrapsht. Qeveria paguan detyrimet për 300 kompani, ja ku shpërfitoi. Shqiptarja.com. Shpëtojnë 427 pasagjerët tragedi në flak, mister 41 persona të zhdukur. Bilanci merr fund të merri 36 orësh në Norman Atlantic, vdesin 10, zhduken 41 pasagjer, mbijetojnë të gjithë shqiptarët. Dilema, dyshimi pse anija nuk u sol në brigjet e afërta shqiptare, caktohet një kompani holandeze për të shkatruar anijen. Dëshmitë e mbijetuara, burrat rriknin gratë që të shpëtonin. Pilotët kaos ishin të friksuar, luftonin për mbijetesë. Ishte përndjekurit lista e përfituesve të këstit të 4, Ministria e Mirëqenies Sociale ndan sot pagesat. Ekspozita Bunkart mbyllet me sukses mbi 60.000 vizitor. Dosje, çfarë parashikon qeveria për ishantarët e sigurimit? Speciale 14 vrasit që tronditën Shqipërinë 2014-ës. Pensioni social ja kriteret, dokumentat dhe procedurat, vendimi i qeverisë nga 1 janari 6750 lek. Vendimi prona shtetërore në privatizim ja si do të vlerësohet. Kartolina për vitin e ri 2015. Kontrata me kohën të shpërblen nëse e shlyen atë. Gazeta Dita. Dosjet si do hapen, të gjitha detajet e ligjit të ri, kush do t'i hap dhe si do t'hapen dosjet e ish sigurimit të shtetit për periudhën 29 nëntor 44 31 mars 90, ja cilët përfshihen. Si do të zgjidhen 5 persona që do administrojnë procesin, kush do t'i zgjidhë dhe dy mënyrat që përdoren gjatë procesit. Si do të ndikojë hapja e dosjeve në zgjedhjet vendore të 21 qershorit 2015. Vdes në aksident djali ish zëvendës ministrit Peka, lajmi i fundit, plagoset edhe gruaja e Avenir Pekës, si dhe fëmia tjetër 8 vjeçar. Detajet e ngjarjes së rëndë mbrëm në Tiranë. Incidenti, Elhajda Dani ul dy gishta topallit, filmimi pas koncertit, ndërsa këngëtarja po përshëndeste fansat, topalli ngrej gishtat dhe ja çfarë ndodhi. Norman Atlantic, Kodheli në Pashaliman, pyshi i trazuar episodesh, të përndjekurit 469 emrat kësti i 4, kushtet për të përfituar pensionin social. Gazeta Tema, zhduken 40 pasagjerë, drama e tragedit mbyllet me 10 viktima. Editorial nga Merobaze, 2014, kirurgjia e Ramës me anestezis Berishën. Meta 2015 vit përcaktues për reformën në drejtësi, thumbone dhe Berishën. Pensionet përcaktojnë koeficientet e indeksimit të pagave. Eda dhe Visarzhiti letër emocionuese për humbjen e të birit. Nga Kulla vështroi Korçën por shizojnë. Aksioni pa fat i energjisë, vit i zi për Bashkimin Evropian, antena brenda familjes, antenat më të lexuara të vitit 2014. Velia, i hapja e dosjeve nis nga 1944 deri në mars 1991.
Gazeta Shqip, spionët e sigurimit nuk do të zbulohen, drafti i qeverisë parashikon hapjen e dosjeve duke luajtur të dhënat personale. Ministri Veliaj nuk ka dënime kolektive, respektojmë vendimet e gjykatës kushtetuese, reagon deputetja Mesila Doda, qeveria po mbron xhelatët. 10 të vdekur dhe 40 të zhdukur në Adriatik, asnjë shqiptar mes viktimave. Shqipëria 2015 e penguar prej vetes, një kartolin pa urim dhe pa mesazh, aksident tragjik në Tiranë, vdes një fëmijë, dy të tjerë plagosen në rënd. Meta do t'i përdorin 84 votat për reforma. Lista me emrat e shqiptarëve që u shpëtuan nga tragjedi. Burrat rrinin në gratë për të hipur të parat në helikopter. Kriteret për të përfituar pension social. Shkurtimet në administratën e qarqjeve zbulohet dokumenti. Emir Lenjani drejt Gjermanisë ofertë nga Stuttgarti. Tirana Observer, pensioni social ja cilat janë kategoritë që do të përfitojnë. Qeveria kalon ligjin për të hapjen e dosjeve të sigurimit. Testime edhe për mjekët kush ngel do t'ik nga puna. Tragjedia detare 8 të vdekur shpëtoi 22 shqiptarët, mediat greke 38 pasagjerë të humbur. Meta thumbon Berishën kur i duhen deputeti lavdëron kur votojnë kundër tij i akuzon. Ndryshojnë zëvendës ministrat, Meta shkon te ekonomia, Barbullushi te ministria e punëve të jashtme. Aksidentohet familja e zëvendës ministrit të brendshëm, humbi jetën i biri 11 vjeçar. Gazeta 55, 2015 pa Ramon kryeministër. Premtimet nuk ishin për këtë botë. Basha e Dvinit në Kamës, si bërigoja të thotë më falni që ju mashtrova. PD Rama sulmon babajnë e tre fëmijëve edhe pas vdekjes duke e quajtur vjedhës. Papa Francesku nishanit angazhim të përbashkët për të liruar njerëzimin nga sllavëria. 70% e territorit pa energji elektrike, Verilindja dhe Juglindja 48 orë pa drita. Kur vendi i jetës bëhet vendi i vdekjes. Intervista Elmar Brok, bisedimet për paqen në Europë në interes të gjithëve. Vetë sakrifikimi për elektrikut dhe pse i është hipur mbrapsht kalit e energjisë. Kryeministri që s'po jep, por vetëm po merr. Shqiptarët e Ballkanit 2014 të përçarë dhe larg qendrës. Mashtrimi i enverisë dhe numri i saktë i dëshmorëve. Telegraf. Viti 2015, viti i Shqipërisë Europiane. Situatë rënduar në rrugë, akset rrugore më problematike në vend, ja parashikimi i motit për 3 ditët e ardhshme. Emigracioni shqiptar, SBA, viza trevjeçare për studime dhe biznes, shtetësia italiane dhe pajisja me certifikata. 1600 roje 4 ditë në operacion për zbuluar rilirjet e energjisë natën e vitit të ri. Sqaron specialisti Fadil Kepi ndryshimet në ligjin për sigurimet shoqërore, si ndryshon llogaritja, shkalla e përfitimit për gjitha kategoritë, specifikat për minatorët, emigrantët dhe nënët me shumë fëmijë. Koha jon, Titaniku 2014, politikani i vitit Edi Rama, gazetari i vitit Ilvatare, biznesmeni i vitit Samir Mane. Intervista Ilir Meta, viti 2015 do tjetë përcaktues për reformën në drejtësi. Velia i hapje e dosjeve transparent si pas modelit Gjerman, pranonin nga ne këto fjalë. Rilinja demokratike, vila 1 milion euro e Ramës, materialet e ndërtimit dhe të mobilimit janë porositur në Zvicër, vila rrethohet nga një mini ushtri për 52 rojesh, pa disa vendroje dhe zënjë hapsirë për 22.000 metra shkatrorë. Letra nga burgu për vetvarjen e Zelës kërkoi të shtrohej në spital. Skandal nepotizmi, kushërira e ministrit Bushati emërohet zëvendës ministre e jashtme. Banda e Ramës tritol pallatin 7-katësh me lejen po gradec. Pranonin nga ne këto fjalë. Bastard, brave një njerëz zoti Rama, më fal Qamil dhe un jam bashkëfajtor në vetvrasjen tënde. Integrimi, intervista për zërin Amerikës, Ilir Meta 2015 viti përcaktues për reformën në sistemin e drejtësisë. Viti 2014 shënoi një progres të rëndësishëm në rrugën e reformave, arritëm qëndrueshmëri. Risia për festat e fundvitit, LRI organizon Country Night me mbi 1000 të rinj nga e gjithë Shqipëria. Gazeta e Sportit, udhëtim me kombëtaren speciale nga supergoli i Balaj te droni mbi Beograd, momentet pikante të kombëtares në vitin 2014. Mes fushori, Laveci i shkel syrin Interit, kriset me PSG-n. Sot Milano sfidon super skuadra dhe Inter PSG dhe Milan Real Madrid. Angli, Liverpooli e mbyll me fitore, shkëlqen Lallana. Speciale fotot më të bukura të vitit, Sporti në një blitz. Panorama Sport, Partizani kthen Krasniqin, a Bilalia i ngelet në Vlorë. Torino Partizani kur goli Bajkos ngatroi të kujt të mos dilin nga fusha. 2014 viti me shenjën e futbollit. Sukaj skthem janë të njëjtët që më larguan. Dhuna, Shulku ka gabuar policia, Olainka Besnik duat qëndroj në Korçë, Tiranat huajt një dështim, 26 lojtarë në 5 sezone, Ancelotti duel special i Nzagit i apleksione, Interi Micore Luksi me PSG gati blerja e Lavecit, Liverpooli e mbyll me poker vitin 2014.